Gjevat Gabeci, ekzekutimi misterios i tregtarit 72 vjeçar. Nga jeta luksoze në Itali në vitet 30-40, tek grabitja e pasurisë nga regjimi. Si arrestuan në vitin 1947, si përkras i Shefqet Bejës dhe burgosën për 3 vjet. Arrestimi dytë, kur ishte 3 vite në pension dhe pushkatimi e zhdukja e trupit. Në ndishtë një sonte, ora 20, në dosja këtë.